Vetëm takimi me të rinjt në një diskotekë në Prishtinë, vitin e kaluar, lëvizjes vetëvendosje i kushtoi hiç më pak se 14.460 euro. Mbi 8,5 milionë euro i kanë shpenzuar partitë politike vetëm gjatë vitit 2025. Dhe këtu prind lëvizja vetëvendosje me 4.509.000 euro. 4.509.000 euro ka shpenzuar lëvizja vetëvendosje vetëm gjatë vitit 2025. Kjo nën kupton, gati 3 fish më shumë shpenzime se sa një vit më herët, respektivisht 1.805.000 euro sa ishin në vitin 2024. Partia e Albin Kurtit ka shpenzuar shumë më shumë se sa parti tjera, duke lënë pas bindshëm PDK-n dhe LDK-n. PDK-ja, sipas raportit financiar të KQZ-s, në vitin 2025 ka shpenzuar 2.166.000 euro, LDK-ja gjithsej 1.335.000 euro, kurse OK-ja 531.000 euro. Në total, në fund të vitit, vetëvendosja ka dalë në humbje plot 2.323.000 euro. Pra kishte 2.185.000 euro të hyra, derisa shpenzoi 4.509.000 euro. Një pjesë e parave vetëvendosja dha edhe për reklama në media. Sipas të dhënave për grupin Koha, u dhan 95.000 euro, për Kosova News 13.000 euro e për RTK 19.530 euro. Pagesë nga vetëvendosja edhe në vitin 2025 mori kompania e sondazheve Ubo Consulting, e cila pas exit pollëve në zgjedhjet lokale në Mitrovic, nga ky subjekt politik ishte shënjestruar dhe ishte vendosur në qendër të sulmeve. Për të madje, kryeministri Kurti kërkonte edhe hetim, por në 12 muajt e vitit të kaluar, kjo kompani nga partia e të parit të qeverisë përfitoi 25.000 euro për shërbimet e veta.